الله القرآن الكريم كفن زمرت يان دي زمرت يان دي كفن ونفس وما سواها كفن فباي بينا اتأبش نات شبيرت نات زمرت كي كم درتون سزمر عن درتين يا الله فألهمها فجورها وتقواها تكام انسبيروت ميرن وتكيش النتام ريندا فقد أفلح من زكاها إلو مياي ka pështu drejt për drejt i ai që arritja zemër të vetën me pastru, me jetu të pastër, me jetu i pastër, me jetu i pastër, në do me thonë, në atë kuptimin që po jetojnë tash do të pastër, pse bre po e pi atra ki, tha, po po e pi, tha, gjama, e dishka ka, po e pi, tha, po barëm kërkujs, po i mendoj kesh, po e pi, tha, po barëm kërkujs, po ja mendoj të keqen, që që të ati, që që sa ka arrit me ditki, e që ti, unë nuk i thom intelektual. Këti hala me harët, kisha me i thon me shok të vetë intelektual. Kis mundet me qenë intelektual, se edhe intelektual edhe rakijgjis mundet. Po kis ka mujt me hetu, se para se ti baj keq qerve, zban me i bo keq vetë vetës. Kje ka humu vetë vetën të i bo keq, edhe po me polavdro se qerve së për ju baj keq. Po tja, qerta ma shumë se vetë vetën i doa. Ti kur ke, ti zban me mdash mua ma shumë se vetë vetën. Ti dush me dash vetën. Ti dush me shpëtu vetën nga e keqja. Për i smundjeve si kanëriz me qera, dush me shpëtu vetën. Pastaj mua me mgjilu. Ti e ke mytë vetën. Po unë e pepi, po qerve barëm s'pë ju me ndoj keqë. Allah, Allah. Sa i menqër. Sa talent i madhë ki. Edhe ki haron. Nuk ka që di që i ke ka uniform dveshën. Uniformën, cëllin uniform? Uniformën që qësin gjennet. Se po u veshe me uniform ti je ti i xhenetit, mos si ti ishe musliman e kam fjalën. Si ti kishe besim, ti je ajo është uniforma e garancës hyrjes në xhenet. Çfarë e ka emrin? Kjo nëse kam marrë këtë kështu e ka emrin. Uniforma e garancës që shtin në xhenet. E tash ti, jo unë e kam vesh ata, edhe ja, e kam vesh uniformën e garancës për në xhenet, e du me dek me ta. Ama edhe në shishëraki me veti. Se hajde tash, urna tash. O i dash, urdhët ashtë, hajde, kusë pesë mjegonë, qka kjo punë kështu? Qka kjo punë kështu? Së mundët, nuk s'ka gjennet mo, kjo është humbje. Kështu pra unë i thëmë gjallit, tonë tim këtë rast me dur të tua, e ke humbë vetë vetën, edhe prej ti e shumë pak pritët. Shumë pak pritët e ke humbë vetë vetën. Kjo është sukur a i njeri, i cili ka ndërtu një shpite bukur, po inxinjeri i cili ja ndërtoj, duke e ndërtu shpijen ja minoj. Kështu e kjo pun, aj që ja ndërtoj shpijen ja la minët mrenda, aj kur hini me fmija dit i eksplodu në ato, urdhët ashtë pra, a hini shpitrekja? Ti ke hini me uniformën e cila qëtim gjennet nëse vitësh me te, po e ke gotën e rakijës me veti, ta di është ti je i miniratëm, ti me vdekjen tonë e eksplodon për gjithmonë masmo, s'ka prej tije, s'ka prej tije asë gjodush me qeni pasër. Allahu ka bo be në zemrën, në shpirtin e pastër, ka thonë, po baj be, se unë e kam ngrit atë edhe kam kryut pastër, po baj be në madhnin time që e kam kryut pastër, edhe po thonë, kad efleha men zekaha, ka shpëtu aj që e mbajtit pastër. Pra kështu drejt, ka shpëtu aj që e vazhdoj pastër, jo aj që e ndoti, aj s'ka shpëtuaj, aj që e mbajti, aj që qëkojnë vazhdim. Kurse zemra qeter, në orën qeter, ash ka dhulumetin, fi baharin, lëgji, jak shahu maugjum min faukihi, maugjum min faukihi sahab. Tha asha jo zemër, si një anije e vogël, e cila ka ngel në detin natën e veshtës me mjegull dhe dalga dhe val, të ashpra të detit, qishtë të lovitët ajo në te, ashtu ka ngel zemra e ndotër me haram, në ketë vërdalën e kësaj bote, e ajo me ndonë se ashtë nudhe, ashtë nudhe, po qëfarudhe? Duke me ndu se do të gjej i brek deti një herë. Urdhë vlave jam i dashur. A e bisedojmë pra këtë tab, këtë qeshtje një minuta di. Në deti me val, me frim të ashpër me mjegull, val mbi val,
është i interesuar me dal në bregdet kjo anije vogël me një njeri. A ke shpresa? Se del? Del kjo? Pra këtu janë shpresat matë vogla se minimale. Këtu janë shpresat e humbura. Kështu është ai njeri i cili mendon se do del në bregdet me gotën e alkoholit, a i cili mendon se del në bregdet me blerjen e zemrave dhe shpirtave të qerve, a i që mendon se del në bregdet duke bo një haram, apo në përmet rishfetit, apo në përmet ati korupcionit të zi cila është i njohur të njerëzve, të njerëzit, në përmet tradhtis dhe renës, në përmet bingjeve të fata të kota që masative bingjeve, nuk ka kali, nuk ka me kor, nuk ka me fshis, ka me blujt, nuk ka me hongër, kështu janë ato zemra. Luna Zot, një me qenë, të gjithë kemi me pagu, po me qenë shumë këto. Një me qenë, ashtë defekt, një pi gaz në burën e tamlit, ashtë satë dush, një pi gaz në burën e mjaltit, ashtë satë dush, zdoet një burë, një pi gaz mjalt, ashtë satë dush, atë duhet me dërë, nëse na kemi shumë pikat gazit. Na me siguri duhet me dërë këtë histori e me ndërtu koshiqen, e bletës të histori, e cila ndërton historinë e re. Ndokët, më duket, ma i vogli unë jam prej intelektualve në popullin tonë, më duket, se neve po duhet me ndërtu sandëkin e bletës të historijës re. Tonës, më ndoj se koha këtu ka ardhë, se ndokët prej sandëkëve që ne kanë përmis qertë për ditë, ne ka pratu mjolti në shpinë edhe në barkë natë e ditë, ne ka ndohë prapë emnin e ka mjolti, aj prapë ashtë ati, pra, aj prapë ashtë ati, ne nuk thejmë ne ka dorë mjolti për pake për shumë, po thejmë aj ashtë ati, po ne kanë praptu qertë e ne kanë plunos me diçka tjetër që s'po ne alen me hongër, e tash nëse më lejoni për fund me thonë se ndokët se neve dhe ne i derdhen mjolti. Na i derdhen prej sandëkit. Shkoj mjolti. Shkoj mjolti ju. Unë se di shka ka met. Vesh një pun jam i bindum. Sandëk janë shati. I praptu. Sandëk janë shi i praptu ma ti. Edhe po e mbyllë e po tham. Qel një sit mirë. Se natë sandëk dhe të hinë qera sende me tu. Qel një sit mirë. Se natë sandëk shpejt e shpejt, jo mizat e bletës, qera mizat të ti me tu. Që ato mizat qera, nëse në gutën të bletës me himrenda, grenzat kanë me hi. Dalimi i madhë, ashtë mes bletës edhe grenzës. Nëse në këshpejtojnë me hi mizat e bletës prapën ta, grenzat e okupurat sa ndukin tonë. Aja është ati i hapon, me kryet e poshti praptum, urdhënoni ju të ndershëm të gjithë, edhe në nënvizone këta, bini masë, bane vepër, edhe kujtoni mirë, thirrni mizat qera të bletës me shka duri thirrni, të kthehen te sandëki, se sandëki është i joni. Ai është i joni. Edhe në këtë radhë nëse ai mushët, ai ka me ndërtu atë fe pugaqe prej të cilës del me sulmu në ardhëmërien tonë të afërmë dhe të lartë. Allahu xhalle xhelalu elus minë që të na ndihmon me hin sandëk prapë. Allahun e lusmi ne që të bëmi të vetë dishëm edhe t'i thojmë ati me za pa u tërpnu prej kurkuj se na tut jemi edhe inshallah rëshasin prej skemës njerëzit të cilët e hapin gojën edhe mbushin plot kur ta kurthojnë ju të Allahut largonu prej këtu se ne me juve s'kemi pun edhe s'kemi pun me Allahin e juve kështu po thojnë do as me juve s'kemi pun asë me Allahin e juve s'kemi pun pra a i shka s'ka pun me neve edhe a i shka s'ka pun me Allahin ton a i sa shi joni a i ku i ashtë na nuk e dim a i na nuk e dim po një gjo e mësum prom tre i ku i mundësh me qenë prom një gjo tre e mësum prom i ku i mundësh me qenë prom qytetin gjizzin të Libanit të jugut e lishun ushtria libaneze ata e shkun në Israel ato se ishin libanez që i shërbeshin jahudive e lëshun, dhe më thonë në liru qiteti e ka morë Liboni se ata kanë pas pjesa e ushtrijes Libonit e cila i shërben të jahudive e pa, që shanë këput? Mësabit kur më lëshë mi basë qërë herë në kësham një disë të kalamoqit tonë e mushmi një krabari për ajvantë.
Mi ditë kalamoqit. Ska venat e kalamoqit, kalamoqa. Se ki mil barit i ata. Po ati e gjojsh mi pak barit mi u qita i vanve në kësham. Lillahi l-Fatiha.